Stuhia e breshërit që ra pasditen e djeshme në qarkun e Elbasanit shkaktoi dëme të konsiderueshme në disa fshatra, kryesisht në sektorin bujqësor dhe pemëtarinë e zonës. Më të prekur sipas raportimeve të para rezultojnë të jenë fshatrat e njësisë administrative Tregan dhe fshati Bathës. Sipas banorëve, stuhia ka nisur papritur rreth mesditës dhe ka zgjatur për afro një orë, duke lënë pas një panoramë të rëndë shkatërrimi në ara dhe fermat e shumta të zonës. Banorët në Tregan dhe Bathës janë të njohur për kultivimin e ullirit, qershisë, portokallit, rrushit dhe kulturave të tjera, kultura këto që përbëjnë një burim të rëndësishëm të ardhurash për familjet fermere të zonës. Fermerët janë shprehur të dëshpëruar nga dëmet e mëdha të shkaktuara. Breshri ke unë ka shkatërruar serën, siç e pat, pemë, gjitha ullirin, nuk e di se s'e kam pa. Kështu që Po na ne mbështetim ma shumë për serën që të ma mbuloj, po të tjerat po iku ajo punë, u dogj. Po kultura a sera, unë e kam bo gati për ta mjellë, kam porosit fareshtet, po ku? Ai do i milion lek që ta mbuloj unë. Ku, ku të gjej milion lek? Jonxhën atë poshtë e shkatërroi gjithë. I me ulliri nuk e di, a ka bo dëm, a s'ka bo, se s'e kam pa, se e kam larg. Po çfarë, çfarë çojme, s'kam. Shteti, po i festoi mirë, po s'e festoi, ne dorëzuar jemi prapë. Portokalla, limona, mandorina, hurma, kumlla, rrush, të gjitha i ka dëmtu breshri. I ka shti me gjethën tokë me asi lloj pemë s'ka ngel më. Kemi pa, po si ky breshër jo. Ato kemi mësimet ke qenona, me ato ushqehemi ne. Për t'i bërë thirrje autoriteteve që të zbresin menjëherë në terren për të bërë verifikimin e dëmeve pranë banorëve të fshatit Bathës, ishte kandidati për deputet i Partisë Socialdemokrate për Elbasanin, Erion Murataj. Ditën e djeshme në njësinë administrative Tregan, në njësinë administrative Shirgjan dhe atë Gjergjan, shirat e rrëmbyeshëm dhe reshjet e breshrit kanë shkaktuar dëme të pallogaritshme në bujqësi. Pa dyshim që sot duhet të ishte dita që të gjithë institucionet duhet të ishin në terren. Jo duke bërë fushatë për të paburrat e politikës 35 viteve të Elbasanit, të cilët merakun e vetëm kanë 11 majin për të mbledhur vota. Votat në fakt janë besimi i qytetarëve. Për sa kohë i zhgënjeni, për sa kohë nuk i shërbeni, nuk keni fytyrë dhe moral për t'i kërkuar. Nga Bathësi, ku qytetarët janë shprehur se dëmet janë të pallogaritshme dhe të parikuperueshme. Thirrja ime është për institucionet. Dilini për zot qytetarëve, atyre të cilëve i merrni taksat për të paguar pagat tuaja për të vjedhur qytetarët e Elbasanit me tendera korruptivë, të cilët sot e për gjithë ditën janë të faktuara nga institucionet ligjzbatuese, pasi gjysmën e drejtorëve i keni në hetim nga SPAK. Dhe një herë tjetër thirrja është lëreni tollovinë politike, lëreni Elbasanin 2030 dhe atë madhështor, sepse fasada ka rënë kur Elbasanin e shikon një lloj si në mesjetë, jo, dhe jo atë 2030. Dhe një herë tjetër, unë kam një thirrje shumë të sinqertë për çdo qytetar, për çdo banor të Treganit, për çdo banor të Shirgjanit, për çdo banor të Gjergjanit. Fakti është kokëfortë dhe sot dhe përgjithmonë. Asgjë nuk ndryshon. Ka zero reagim nga institucionet ndaj në 11 maj. Besojini atyre që ju kanë gjetur dhe ju janë gjendur pranë në hallet tuaja. Besojini krahëve, besojini punës. Fasada e 35 viteve të paburrave të politikës Elbasanit ka rënë. Ka rënë dhe këtë herë dhe ditën që ju jeni në hall dhe nuk mbuloni dot shpenzimet tuaja në bujqësi. Në shumë prej parcelave me pemëtari dhe vreshtari gjethet dhe frutat janë të dëmtuara ose të shkulura tërësisht nga degët, ndërsa disa rrënjë janë dëmtuar në mënyrë të parikuperueshme. Breshëri ka dëmtuar gjithashtu infrastrukturën bujqësore, përfshirë sistemin e ujitjes dhe rrjetet mbrojtëse të serave. Të tjerë fermerë shprehen se dëmet financiare janë të pallogaritshme për momentin, ndërkohë që kërkojnë ndihmë për ndërhyrje emergjente nga strukturat shtetërore dhe vlerësimin e dëmeve, si dhe mundësinë e kompensimit. Shumë në rrush, në qershie, në dardhat. Këto janë kulturat më që ka bërë më shumë dëm. Edhe perimet që janë jashtë në fushë, 30 minuta breshër që shumë breshër i rëndë. Sa e vlerësoni dëmin që ju është bërë? Se duke qenë se është periudha ku fruti ishte krijuar tashmë? Mbi 80%. Janë të dëmtuar. Pa, pa. Nuk futet, nuk hyn punë më fruti. Se është dëmtu nga... Pjesa që ka mbetur, mendon se mund të shitet me çmim të mirë në treg? S'besoj. Askush nuk, nuk vjen që të kontrollojë, të shikojë ça dëmesh kanë bërë bujqësisë. Shumë dam ka ardhur. Tani ka shkatërru komplet ato vreshtat e ullishten, që janë bimë që janë kanë qenë jashtë, si pasojë e breshrit që ra gati afërsisht afërsisht një orë, sa që u zbardh dhe. toka. Kush e vlerëson tash këtë, është që i vështirë ta vlerësosh tash se ai rrushi sa pat çelur Mun ashtu kishte një pllamë e lashtari e këputi e lëshoi në tokë. Po nuk diskutohet fare, jo, as më bëhet fjalë për ato që ke nisur prodhimin. Qershinë sipër atje që me kokra ato i ka lëshuar në tokë. Qershinë e ka dërrmu. Ka rënë në tokë, ajo nuk nuk nuk, nuk vlen më ajo, nuk vlen. Edhe ajo kokër që ka ngel është e dëmtume, është e vrame, edhe kështu që nuk Për këtë vit shpresa? Nuk ka nuk shpreson fare, na besoj të vjelim më tjetër atje në prodhim. Po ça ndihme dhe bëjnë, po që se ka mundësi shtetit, na ndihmoj, na japi diçka sa për të kaluar atë radhën, pa e di më të punës se ne nuk është hera parë kjo, ka pas edhe raste tjera dhe kështu që nuk e kemi marrë atë, nuk kanë bë dëmshpërblim për dëmet e kësaj natyre. Bujqësia ngelet. Pensioni sa marrim, pension kooperativa, më rëbirë. Po ça do, me ça do e zgjidhim neve, do rrinë ashtu siç janë. Ça do bëjmë, pema ra në tokë. Po shtetit i bëjmë, kujt i bëjmë neve? Kujt i bëjmë me apel për ndihmë? Vetëm shtetit. Stuhitë me breshër janë gjithnjë e më të shpeshta në këtë periudhë të vitit, por sipas banorëve dhe specialistëve të bujqësisë, kjo ishte një nga stuhitë më të fuqishme të viteve të fundit. Ekspertët paralajmërojnë se për shkak të ndryshimeve klimatike, raste të tilla ekstreme pritet të shtohen duke rritur rrezikun për prodhimet bujqësore dhe ekonominë lokale. Autoritetet vendore ende nuk kanë dhënë një deklaratë zyrtare mbi shkallën e dëmit apo masat që do të merren tek familjet të cilat janë prekur.